dinamike që importohen. Cilat janë ato masa konkrete që duhet t'i marrë? Na prej viti 2000 aplikojmë këtu politikat që thirret ajo fundamentalizmi i tregut. Pra privatizim, ulje taksave, liberalizim, do me thonë drejt anarkisë, tregut, apo pa rregulla. Do me thonë ti edhe sot i ndëgjon njerëzit për shembull kur thonë me qenë i Zotit, duhesh më kon i Zotit, duhesh më kon i gjinshëm, duhesh më kon edhe pak hajduk. Apo, qëtë mentalitet të punës është instalu këtu. Nuk e di, nashtë ju nuk e ndëgjoni, po unë e këta vazhdimisht në ndëgjoj. është e shpesht, pra. Pra, na duhemi me menu për krejt njerëzit, sepse diskutohet këtu edhe, nuk e kom fjallin të ju, po diskutohet në studiet televizive, zhvillimi matet me sa 1% ose 10% e njerëzve janë të bo progres. Këtu ki ende varfri në Kosovë, do më thonë, është jeta e njerit. Do më thonë edhe një njeri nësi shkon i varfë, na dumi me ditë kush është taj. Jëse këtu varfënia 8-10%. Pra jetojnë njerëz me ma pak se $2 në ditë, po mos diskutojnë ku me ditë edhe qysh jetojnë, qysh e jeta, do më thonë, pra paga minimale u diskutu të €500. Nashtë gjitha partit ishtë dasht me shku me votu ato. Skemat sociale, ato shtesat e fëmijëve, shumë mirë, duhen mu shtu edhe ma shumë. Përfitimet, veç ta përfundoj edhe dhe në fund. A di kur, po, bugjeti shkon atë aspekt, po, mirë po, ti në momentin që nuk mund mi siguru dikujt punë, atë shka me bua njeri? Cila është zgjidhja? Ti nuk ki skema sociale në momentin që njerëzit nuk lypin punë, pra rrinë të shtëpia dhe s'dojnë me punu. Ti nuk i aplikan ato, sepse i bën dembela njerëz. A në momentin që njerëz dojnë me punuan, e nuk ka punë, atëre dy e mënyrat, ja me ikë për këtu, që o të ndodhë, ja dush me bo një zgjidhje këtu. Prandaj, edhe kjo ajo diskutimi, paga minimale kur të rritët në €500, kam i shkatru bizneset prodhuse. Një biznes prodhus që e pagun njerin me €350, a i për mund nuk o biznes. Apo, edhe kjo puna biznese, për mu diskutu shumë se unë e për ditë po ndodhë biznese që po mashtrojnë, atë çmimi, atë cilësia produktit, atë afati, atë taksi, atë këto. Pra, të mendojmë se qysh gjithë njerëzit në tërsinë e vetë po jetojnë. E këtu nuk mendoj që shumica e njerëzve janë të jetu mirë. Unë mendoj që 90% e njerëzve jetojnë keq, po edhe ma keq nashte. E veç një pjesë e vogël jetojnë mirë. Ata nashte janë të pranishëm media, edhe ata e bojnë politikën, po njerëz nuk janë të jetu mirë. Po, e saktojnë naracione. Ju cilat ishini ato veprime që duhet i bëj pra një qeveri për të Shiko, në raport me lëvizjet globale, jo veç qeveria e Kosovës, po se cili shtetë, se cila qeveria e shtetet të Balkan është e pa fuqishme me ndiku për shkak të, do më thonë, të interesave të akterve të mdhaj që jo në lojë. Pra unë nuk shoh që mundet me ndiku qeveria, shambull me regullu, të supozoj me ndiku as të çmimi naftes, as të derivatën përgjithësi, po përjashtimisht mundet me ndiku tek pjesa e taksave pra që aplikohen në import. Megjithatë, shambull na e patëm një debat ose kur u diskutu edhe në mujt e kalum, shambull unë nuk jam i thtar i diskutimit të gjanave në ajër, pra i diskutimit që del fol GDP-a kështu, duhet këta me bo këta edhe kur gjo. Pra diskutimet ose diskursi përgjithshëm publik në këto 2 muaj, 3 ose këtë vit ka shku. Sentiment elektoral ka qenë. Po mirë ka shku me një farforme, sa e kanë lodhë, po mënoj edhe mendjen, edhe neve nga kanë lodhë, diskutime pra najrë, diskutime pa pikë bazë. Për shembull, une ma përpara e kisha suportu, pra idenë e shfrytëzimit të resurseve që i kemi në Kosovë, fillimisht identifikimin e tyre që kem mundësi, se sa supozoj me diskutu importit e gazit natyror për me kriju shamni termocentral në Kosovë. Do më qëfar ideje. Pra gazin me importu, me kriju varësin për importit, me ardhë me kriju një termocentral me gaz, shembull, investim, ose diskutu për investim që për menimin tam nuk qëndron fare. Tash kë ka shku për konsum publik. Po ti sa menon gazin, a ki mundësi me investue, unë i kom zirë shembull kostot para një
3-4 jave, sa kushton ndërtimi një termocentrali sipas standardeve amerikane, pra agjencionit që është US, me fosile, me thëngjell, pra sa kushton me kapje dioksidit karbonit. Ka qenë një projekt i tillë që u ndalua. Jo, është azhurnim 2024-ës e të funit kostoja, se është rritë. Po, dhe sa është kostoja, se jemi ka fundi? Po, është shembu me kapje të dioksidit karbonit, dhe 95% që është standardi BE-s, me rreth $3 miliard krijohet një termocentral shembull. A na e financon Banka Botërore? Po, na kemi paret e trustit. Kthimi i trustit, pra kthimet që i ka trustit që i ka raportu, e ka 1.3 miliard euro për këtë periudhën prej 2003-ës, apo? Pa. 3.7 miliard është aktualisht vlera e ti. Pra, kthimi për 22 vite, po i bjen 1.3 miliard. Kjo është kthim bruto, nominal. Kthimi real, kur rregullohet me shkalla e inflacionit, po mjetet 608 milion. Sigur këto mjete, normal që do të më ndryshu legislacioni. Sikur këto mjete, pra kursimet e mia, unë e kësha ja flejen kursimet e mia, të ishin investu... Me kush që nuk na kesh përdorën. Po jo, po është norma e kthimit është dhe 20%. Nëse ndërtohet një... Po e thë me ironi se... A mundet qeveria me ndiku në lëvizje globale? Jo, po mundet me politikat mira, me projekte konkrete, me ndryshu kursin e zhvillimit të Kosovës. Edhe me rritë pagën, me qenë ma solid në rritjen e pagës, edhe minimale, edhe në pagës mesatare, edhe në eliminimin e varfris, pra që u përmen që sillet 5-6% Kosovë.